Mikela Pupa. Sa ora vdes për babin. Mua më shtyn. Ore, më kanë çuar një foto tënden me një bjonde, me kë je ti? Olsa Muhameti atëherë bënte skenare, është e vërtet? Tani më vonë koha tregoi edhe shumë gjëra tjera. Po, sepse jeni bërë unfollow. Me Po, thjesht Çfarë ka ndodhur? A ju ndau Big Brotheri? Po ishte e vërtet që ti more vendin e punës Ledionës? A ke bërë ndonjëherë sherr fizik me dikë? Personazhi niset dhe më tërheq zvarr me makinë. Jo. Cila është pagesa më e lartë që ke marrë gjatë punës në televizion? Ti do Thjesht të e hapim shoh. barkun të themi të tëra këto. E me tani Para Bigut ne kemi qenë friends with benefits. Ka Ka një unazë në akoma. joint. Po ekrani momentalisht të pëlqen Jo, këtë sezon? jo, jo, Pse? jo. Ç'lidhje mund të ketë Shqipe Hysenaj me Parashqevi Simakun? Këto profile punojnë fuqishëm për të denigruar imazhin tënd. Heidi Bacin. Ti më erdhe më fol. Jo s'ti e syt fare, ti e syt aty.